Julia Taft, në dimën sekretari Amerikanë e shtetit, ka deklaruar në një intervist se presidenti Clinton do të shpalë sot një ndimë humanitare prej 20 milion dolarës për të prekurit nga lufta në Kosovë. Por, ka vazhduar më të taft, as një lojndime nuk e ndryshon gjëndjen katastrofike në Kosovë, në qovë sa autoritetet serbe nuk të rriqen për të lejuar organizatave humanitare të veprojnë në mjedise të sigurta. Dërka që gjëndja në Kosovë vazhdon të jetë acaruar. Si pas burimeve shqiptare atje, në qytetin e Gjakovës ka lëvizjet të shumëta të policis dhe ushtri serbe. Gjëndja të shpërngullurve nga fshatrat në qytetin e Gjakovës është përkejsuar si pasoj mungesave në ushqime, ilaqe e sendet të tjera të nevojshme për jetesan. Bëjt e ditur se si pasoj e sulmeve të ushtri serbe në 7-8 shtator, në fshatrat të dushkajës të gjitha shtëpit janë shkatruar dhe djegur, ndërsa dëmet në fushën e bujësis dhe blektoris janë katastrofike. Bi 70.000 qytetar të ardhur në Isnijq dhe Strelc nga 20 fshatrat të komunës Veçanit, Klinës, Dushkajës e si Gjakovës të tjer, i të e të tjerë, i kaluan në qellë të hapur e beshët e shiut të këtyre ditëve të fundit, ndërsa zgjedh asgjë rreth fatit të 10000 banorëve të nisur drejt bjeshkëve të Strelcit. Në fshatrat Astrazub, Maxhare, Dragobil, Banj, forcat serbe vazhdojnë të plaçkisin shtëpitë shqiptare, ndërsa në fshatin Banj vazhdojnë të shtënat e artilerisë. Ditën e mërkurë e thorës 18:30 janë futur nga Kosova në Has 130 persona, kryesisht gra, fëmijë dhe të moshuar, duke çuar numrin e të ardhurve në këtë rreth në rreth 530 vet.